الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الله نفعل درهم ببيغمبر تون محمد صلى الله عليه وسلم صلوات درهم. Muaj Ramazani të është edhe muaj i lutjes, duas, së drejtuar Allahu subhanahu wa ta'ala. Me lutjet, besimtari e largon brengën, e ndryshon situatën e ti, e përfiton dhe përvetson do një mirësi për mirësive të Allahu Gjeleshanu. Po ashtu me lutje, a i afrohet Allahu Gjeleshanu, sepse lutja është adhurim, është ibadet, me të cilën njeriu është më pran dhe më afar Allahu Zoti Gjeleshanu e Gjele Gjelalu. Allahu në Kur'an thot, وَقَالَ رَبُّكُمُ دُعُونِ أَسْتَجِبْ لَكُمْ dhe tha Zoti juaj, më lutni mua që unë t'ju përgjigjem lutjeve tuaja. إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي me të vërtet ata të cilët të regohen, me njëmdhej dhe arogant dhe adhurimin dhe Allahu subhanahu wa ta'ala, do të hynë në gjehenem të poshtruar. Pra ndaj, lutja është ibadet. Dhe në këtë muaj, ne i kemi të gjitha të reguesit se jemi më afër Allahu Gjeleshanu. Agjerojmë, lezojmë Kur'an, falim namaz natës, japim sadaka. Prandaj në këto disa momente që duhet të shfrytëzojmë dhe të ashtojmë lutjen tonë të drejtuar Allahu Gjeleshanu wa Gjele Gjelaluhu. Për çdo gjë për të cilin kemi nevojë. Sepse kjo është një tradit dhe një praktik e besimtarve të devotshëm në gjeneratat e parë. Muhamedi alayhi salatu wa salam thot, tre lutje nuk refuzohen. Lutja e agjëruesit, lutja e imamit prijesit të drejt dhe lutja e ti të cjeti bëhet padeci. Po ashtu Muhammed Arisam në ka tregu se në momentin e iftarit, agjeruosit i pranohet lutja. Ti shfrytëzoj momentet kur pranohet lutja, kur bjen shi, mes ezanit dhe ikametit, kur jemi në sejde, kur jemi në pjesën e fundit të natës, në kohën e sifirit, ta lusim Allahun për çdo gjë për të cilën kemi nevoj. Dhe të kemi kujdes, të mos e të i kalojmë kufirin gjatë lutjes sonë. Sepse lutja e ka kufirin e vetë, dhe besimtari është ai i cili lutet për të mirat e kësaj dunjaje dhe për të mirat e ahiretit. Ato të mira që jep Allahu subhanahu wa taala janë gjëja më e mirë dhe më e bukur që ka mundësi ta përfiton robi. Po ashtu të kemi kujdes të mos lutemi për diçka që është mëkat, apo të mos lutemi për diçka që në të cilën ka ndërprerje të lidhjeve mes besimtarëve, lidhjeve familjare që ekzistojnë mes njerëzit. Allahu Gjeleshan në i pranof lutjet, në bëfre atyre të cilët janë të përpikt në lutjet e tyre, sepse mënyra ma e shpet për ta plëcuar duan është që ta tregojmë nevojen dhe varfarin ton dhe nevojen që i kemi për Allahu Gjeleshanu për mëshirën e ti. Allahu në mëshirof, në uzof në rrugën e drejt, në i falë gabimet, në i dhe prindrëve ton dhe mes muslimanën kuda që janë, dhe në bashkoft rreth të vërtetës, dhe në bashkoft rreth asajt në të cilën është pëtimi jo në këtë bodë në botën tjetër. Allahu Gjeleshanu ju ruajt dhe ju bekoft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.